Kopshti Solidariteti, si të gjithë institucionet arsimore në Maltëzi, bën regjistrimin e nxënësave të ri. Si çdo vjet tjetër, ato ofrojnë edukim, kujdes dhe përkushtim për më të vegjëlit tanë. Drejtoresha e Kopshtit, Elmadie Maraj, për televizionin të UTA tregoi kushtet e regjistrimit. Qëllimi i këtij aktiviteti të cilin sot e kemi planifikuar dhe siç po shihni po realizohet me shumë sukses, është promovimi i regjistrimit të fëmijëve në institucionin parashkollor publik Solidariteti. Kemi përgatitur një program të larmishëm, si kulturar artistik, po ashtu edhe program promovues me material promovues në për tavolinat promotative. Këto tavolina janë të ndara në 6 grupe, janë tavolina të cilat promovojnë aspektet të ndryshme të aktiviteteve të realizuara në kopshtin tonë. Është tavolina e cila promovon jetën e shëndetshme në kopshtin tonë, tavolina e cila e mjekut, pastaj kemi edhe tavolinat promovuese të ushqimit të shëndetshëm, tavolinat kreative me punimet të fëmijëve dhe tavolina me ushqim të shëndetshëm. Shpesoj që të gjithë do të kënaqen, e posaçërisht ky manifestim është i dedikuar fëmijëve, që fëmijët të luajnë, të gëzojnë, të shoqërohen të gjithë së bashku. E dim që tani janë edhe regjistrimet. Sa mendoni që ky organizim do t'i shtyj prindërit që t'i regjistrojnë fëmijët në kopshtin tuaj Solidariteti? Mendoj që ky aktivitet i cili është i planifikuar që 3 muaj të e kaluar do të nxis shumë si prindërit, po ashtu edhe të gjithë të interesuarit që të regjistrojnë fëmijët në kopshtin tonë, sepse edhe praktikat e kaluara tregojnë se promovimet të cilat bëhen kanë për qëllim nxitjen dhe promovimin e aktiviteteve të cilat realizohen në kopshte. Ato kishin përgatitur një program me këngë dhe valle si një thirrje që edhe fëmijët e tjerë të bashkohen me kopshtin Solidariteti. Të nderuar prindër, kolegë, të dashur fëmijë, në emër të kolektivit të institucionit parashkollor publik Solidariteti dhe në emrin tim personal, dëshiroj që përzemërsisht ju përshëndes të gjithëve dhe falenderoj që keni ardhur të përkrahni fushatën për regjistrimin e fëmijëve në kopshtin me mesajin Eja, Eja, bashkuhu edhe ti, të jemi të gëzuar e të shëndetshëm si gjithë një. Pas një pauze të shkaktuar nga koronavirus, kemi kënaqësinë që na u mundësua përsëri të duhohemi dhe kënaqemi me aktivitetet të cilat i kanë përgatitur edukatorët, profesoresha e gjuhës angleze, prindërit, bashkëpunëtorët profesional, motrat medicinale, mjekët nga shtëpia shëndetit, asistentët në mësim, personeli teknik, sekretaresha dhe kontabilistja. Jam shumë krenare me aktivitetet të cilat sot do t'i shohim dhe përcjellim. Përzemërsisht ju falenderohem të gjithëve. Poštovani roditelji, kolege, draga djeco, u ime kolektiva javne preškolske ustanove Solidarnost i u svoje lično ime želim sve srdačno da vas pozdravim i zahvalim vam što ste došli da podržite kampanju za upis djecu u vrtić po sloganom Dođi, pridruži se i ti, bit ćemo zdravi i veseli svi. Posle pauze izazvane koronavirusom, drago nam je da imamo priliku ponovo da se sakupimo i uživamo u aktivnostima koje su pripremile vaspitačice, profesorica engleskog jezika, roditelji, medicinske sestre, stručni saradnici, doktori iz doma zdravlja, asistenti u nastavi, tehničko osoblje, sekretarka i računovodstvena radnica. Ponosna sam na sve što ćemo danas vidjeti i čuti. Srdačno se zahvaljujem svima. Hvala vam i faleminderit. Thank you.
Bye.
Thank you.
Thank you.
gricka më të mirë, në go kisha, të e kisë la kisha, pala të në smaga i zgrada. Od nje možemo da se razbolimo. I hrastuće lišća požuti, idemo mi odavde. Da se selim na drugu planetu, neka me sjeku, ja više ne idem. Na svome tlanu. Iza